Kënë e telefononi më së shpeshti. Shokun. Qka i thani? Për takim. A është i vlerë shumë shoku? Çdo herë. Faleminderit. Njajt edhe une. Do të thotë, ka shumë telefonata, por këte e veqoj pak. A babin. Edhe qëfar i thani ati? A jam qito, po shkaj qito. Kaq. Gruja. Edhe qka i thani? A dreka gati. Mas shpeshte, familjarët e mi, meqët. A e ki i dika një person matë veçan? Po, një vlas që e kom jashtë, atë dhe me thonë, mas shumë të interesë për dhe qysh është a vjen mas fërka në shpe. A ma e vlau në për një tjetër. Edhe qka i thani atina? Qysh je e veti për shëndete për qytë. Që e telefonuaj ma shumë e telefonuaj qikën ose djallin. Sa ka me thonë që shënja e një mire, e në ratë, e në shënja.